Më pak se 4 muaj që jam bërë pjesë e Snap, por sapo isha në 11 vjetorin, ku na dhanë edhe dhurata shumë të bukura kompania. Produktet janë shumë të mira, ndihmojnë në detox, pra heqjen e të gjitha toksinave të trupit tonë që të gjithë kemi nevojë, nga gjaku, nga të gjitha organet, uljen e inflamacionit për aparatin tretës e të tjera. Pra produktet janë shumë të mira, japin efekte, nuk kanë asnjë efekt anësor, sepse janë bimore, përdoren për mosha 18 edhe lart. Janë vetëm tre lloj pacientësh të cilët ne nuk i rekomandojmë këto produktet detox, janë ata që luftojnë me sëmundjen e kancerit, sepse po bëjnë kurën e tillë të cilët ne nuk duam që të ikë asnjë lloj ilaçi nga sistemi, për ata që përdorin hollus gjaku, gjylpëra, edhe për ata që kanë që janë nën moshën 18 nuk lejojnë dhe për gratë shtatzane, sepse në shtatzani ne duam që bebi të rritet, t'i marrë të gjitha ato vitaminat dhe jo të përdorim detox për humbje peshe, duam që të shtojmë peshë. Për të tjerët janë të rekomanduara, sidomos për ata që kanë një sëmundje dhe po vuajnë nga diabeti apo nga tensioni, tiroidet e të tjera, këto suplimente kanë dhënë jashtëzakonisht shumë rezultat. Ata sigurisht do t'i vazhdojnë edhe ilaçet që kanë nga mjeku familjar, por një kurë detoksi gjithmonë mjekët e rekomandojnë një pastrim trupi, sepse i ndihmon që të shpejtojë metabolizmin dhe ata të fillojnë të djegin më shumë lipidet e trupit tonë dhe duke ulur masën trupore ose lëngjet e tepërta në trupin tonë, atëherë normalizohet edhe diabeti, edhe tensioni, edhe tiroidet e tjera e tjera. Kështu që këto produkte kanë dhënë rezultat shumë të mirë tek shumë njerëz, prandaj dhe unë jam pjesë e kësaj kompanie dhe ftoj dhe shumë të tjerë të jenë pjesë e kësaj kompanie kaq të mirë. Pak nga pak, çdo ditë ne ndryshojmë një jetë dhe kjo është një kënaqësi shumë e madhe. Është shumë e thjeshtë regjistrimi, thjesht duhet të kesh vetëm një telefon edhe internet, me të dhënat e tua me adresë emaili dhe telefon. Në moment që regjistroheni, është regjistrimi është falas, pra nuk jeni të detyruar të blini asnjë produkt. Do merrni pjesë falas në të gjitha trajnimet në Zoom me supervizor shumë të mirë dhe do filloni që të bëni reklamën në rrjetet sociale. Aty do jepni informacionet që ju i merrni nga ne dhe do gjeni klientët tuaj. I regjistroni klientët dhe kompania ua nis klientëve. Dhe diçka shumë e rëndësishme, pra nuk ke dyqan fizik, nuk ke pronar te koka, nuk ka orë fikse, punon në orët që doni ju, mund të keni dhe punë të tjera, kjo nuk u penalizon as pak. Dhe tjetra që është një benefit shumë i madh dhe shumë i mirë, mësoni shumë për shëndetin tuaj, mësoni shumë për gjitha sëmundjet, mësoni për gjitha këto produktet. Dhe disa që janë bërë supervizor kanë qenë klientët, pra ata që i kanë përdorur, i kanë pëlqyer dhe kanë thënë unë dua t'i rekomandoj dhe të tjerë dhe dua që të jenë pjesë.